E rolona oh lokumi me ara, lokumi me ara oh. Është tamam sikur me kon motra jonë, ja thutje e ka bo nona që atë njësën tonë, valla është në ekstrem e mirë, se cila kunat që e pret kunatën e vetë në shpet vllaut sidomos, me pa tjetër që le ta pret mirë dhe le t'jep respekt dhe dashni. I mungon që ajo sen pa vllon tem hapin s'muj me lujt kërkon edhe për që ta thash jena në ekstrem t'lidh. Edhe vlla jam është kro, jam i djathtë. O zot nuk di do me thonë. Nuk muj me paramenu që kjo mundet me shku larg meje dikon edhe me jetu dikon larg neve. Se jena në ekstrem t'lidh. Edhe po, shqyr Zotit e ka gjetë një nuse shumë të mirë, që falenderoj në ekstrem shumë, që pak më mërzit ose diçka, automatikisht i thotë duhesh me shku edhe. Shumë ofër i rën, shumë, është tamam sikur me kon motra jonë, ja thutje e ka bo nona që atë nusën tonë, valla është në ekstrem e mirë, edhe përshëndas shumë, e kam shumë për qefi. Edhe jena të kallzova, qysh jena vetë, kena marrë dhe nusë, edhe jena për qëta edhe e ceka që edhe për shpijen, elhamdulillah Zotit krejt janë ba. Shumë mirë, do me thonë, çdo herë Arjani duhet me pas durem, sabër, mos me ngushtu veten. Nona gjithë na ka mësu që nuk ban me ngushtu veten, nuk ban vetit me dhon stres, atë sabri është, do me thonë, çka ka shkru Zoti ka me ardhë, s'munët me ta marrë asnjë njeri. Çka është e jotja, është e jotja. Fiks, aden nuk është që t'ik ajo, nashta vonohet pak, po dikur ajo ka shpërblim të madh. Kështu që pavarësisht shtajtje për mene, printet tuaj për mene, motrat e për mene vllaun, sa e lidhne, po ti sot erdhe në intervistë bashkë me vllaun tan. Edhe më bani shumë përshtypje raporti juaj me njëri tjetrin, që tash e potencove edhe ti. Po ti më thellë diçka tjetër se për shka ka ardhur ai ekstra për Gjermanie këto. Po. Kështu që apo na kallzon, apo ju kallzon se çfarë lidhje ka Vlerona me vllaun deri ku kanë arrit. O zoti ma, ja Arjanit më lujt. Tash unë foli shumë, ti ka mirë se jashta ka mirë se llafatore. Pasha Zotin si kum kallzu që kam shkuar në studio se kum pas miknu do Kongë dhe si kum kallzu që e kam ftesën për një emision, automatikisht ka ardhur për Gjermanies. Ka pas me najt magat, automatikisht ka ardhur ekstra për mos me mlon vetë në emision, mos me mlon vetë në xhirimet vitit të ri, direkt. Edhe që kjo është aden që na jena në ekstrem të lidh, nuk mujna pa njëri tjetrin hiç. Edhe po me emocionano Arjani. Jo, sa më larg emocione, kështu ja, sot kira po vllap çështë e po sheshën çyshete, çështë po do më përfundoj dhe intervistën. Ti e përmend edhe kunatën, kështu që ti kënon edhe në përdorës më kështu. As ka rami knu kunatës sa halo. Halo jo. Edhe menzision të prit, valla bila ju fejesën më sa e di fejesën e vllaut sa të kam përcjellën në rrjetet sociale, e di që keni bë pak ashtu, edhe moj merr me një def diçka e kon ti. Edhe ashtu je kon ti me një def, domethënë fort je kënaq ashtu që she kom vrejtone. Kur i ka pa kunata jote çdo sekuenca shkurta, çka të thotë kështu po më intereson. Sa e ki përkrahje edhe ata? Shumë. Tepër, valla bila. Aden se kanë njerë janë dësane që asë munesh me kallzu me fjallë sa janë qysh ndjehen kështu edhe. Në ekstrem shumë në më përkro. Tepër, të kallzova edhe tamam edhe në fizionomijena si motra. Në ekstrem, valla. Edhe kur i ka po, aje mas shumë t'ju prej kur ja kom postu vllaun, kur e ka pruat mahramën e vllau tem, normal e kena në adetin që vllau i nuse se bjan mahramën të meqt. Edhe aty kur e kena kapa den, që aty u ka në emocion për nusën, normal, edhe fjallë të mira, pa diskutem. Cilën kongë e kështë kënu qëtash? Kështu ekstra për kunatën tane. Se qatë shumë duhne, dyqysh s'po moj me kalu këtë pjesë, pa ja kris kështu të një ren mja ja për to. Unë e kam shumë kongë edhe... Okej, nuk është me pa tjetër nashta me knu kongë të mija, muj me knu edhe një kongë që është ekstra për nuse. A di kësi kongë që i bujnë për kunata që me demek për një me duhem, po ti për një me do. Seriosisht, valla bila nuk e kam për... Këshër Arjanit unë jam njëri drejt për drejt. Pes pare nuk i jap, a i konvenan dikuja si konvenan. Kështu që motër me pas, nëse e ka gabim, ose diçka unë e tham direkt, automatikisht. Edhe nuk e shprej ato nëse nuk ma ndjen zamra, se nuk di. Zdi as mi anis, unë zdi mi rajt ndjenjat e mija, se
nuk më jam mësu që shto edhe. Që kjo është e mira. Edhe fix, kështu që edhe nëse e kënoj ka me kënu me krejt shpirtin, valla. Super, unë e vish për pres. Me startu për E shola më kënatën zëma se të dy një kunat që kënën që shto. E më të kënaq, ka shpia. Hajde ka me kënu. Hajde. Edhe seriozisht me krejt shpirtin. E rolona oh lokumi me ara, lokumi me ara, oh. Qka ka nusen ma halton, ti e ma e para, o ti e ma e para, o. E përshëndes shumë. Të përshëndesim edhe ne, Eroliona, e pa të mund që shto, Eroliona. që bë këta emrat njëtë, Bleron, Erolion, shka janë këta emra. Edhe shpirtnesht jena të njëjtë. Super, inshallah e një që shto mirë gjatë. Faleminderit shumë, inshallah krejt kunatat. Edhem pse, Arjanit, nga më nisan, unë e vetë jam femën, edhe pse mos me prit mirë, kur i ki mundësit me prit mirë. Jo i natë, jo gjelozi, nuk shkojnë këto sene, do me thonë, jeta është shumë e shkurt. Ndo sene menojna që është pak e gatë, po është shumë e shkurt. Aden, edhe duhesh mu kanë për mu knaqë. Do me thonë, se cila kunat që e pret kunatën e vetë në shpet vllaut, sidomos, me pa tjetër që le ta pret mirë edhe le t'jep respekt, dashni, i mungon që ajo sanë se kur të shet që nuk jetu e dashë si t'i shka, asaj s'munet mu një rahat në qatë shpi.